Për shëmbull, sa vite kanë kaluar dhe ne vazhdojmë flasim për përshjevis që apo jo? Sigurisht. Sëpse ti nuk mund të flitet për të kur... Dhe për të motrën se vasti. Dhe motrën se vasti që nëse ti nuk lë pas, diçka për atë dhe unë tëndë. Se qëfarë bëndi për familjen tëndë, është normale, dhe bësh po nuk do mbash mend për këtë. Ndërsa çfarë bën ti për vendin tënd, dhe gjuhën tënde të kur do harohet? Ju vet keni kushtuar. Un mund të them se pas, do të i madh i dytë ose janë uh, motrat Qirjazi, Sevastia dhe Parashivia. Them uh -huh. me kanari që ë uh, nëse nuk pse se kanë një që një, një më mirë se sa un ato dy gra, sepse ë uh, Për mua janë të jashtëzakonshëm se si një grua mund të bëhet gruaja e brezit vetë. Dhe më thënë, ose mund, jo vetëm gruaja, për mund bëhet njëri i shekullit vetë. Dhe ato dy grau bënë, dhe më thënë që nuk e di qarë mund tjetë sot një gjë që një grua nuk e ka bërë endë në shoqërin shqiptarë dhe ka një burë, <laughs> dhe më do njërë, këtë di unë, presidente republikës, ose kreministre, ose kretare akademisë shkencave, ose nuk e di kretare forcave të armatosurat Shqipëris, dhe të mendojmë vështërsim për të arritu dhe ratu dhe ta dyfishojmë të gjithë të kuptojmë vërstërsinë me të slunë përbalën këto dy gra. Për Arshivia dhe Sevastia, që ngritë një shkollë, duke të sigur është e letë, so ta ngritë një shkollë, për në atë kohë për shkollë për gra, dhe vajza ishte e të mershme, ishe e pa mundur. Aleksi Vini është një autor i këngëve populore në Elbasana, e kam bledhur shumë legjenda dhe ka shkruar shumë gjëra për Elbasana, në këtyre vite ku kërën jetuar këto gradaj thotë, një grua në Elbasan nuk mund të dilte do të vetëm pa marrë një burë, dhe nëse nuk e kishte një burë në publik, ajo duhet mërë të një fmi tre ose katër vjeqë për dore dhe të dilte në publik. Këto gra jo vetëm që dilnin në publik, por këto gra hapën një shkollë, hapën shoqërinë shkoll, hapë e parë për gratë, që që është ullim gjezi, vunë në skenë Vilhelm Telin në 1909-ën, unisën vetë uh, delegate për në kongresin e manastirit parashivia, pas taj delegatë në konferencën në pagjës në Paris, pra këto gra kanë bërgjëra të vetmet për herë të parë. Sigurisht ku shkuan korqë, që nuk isha, mason ka, papiste, deri fjalë i kanë thënë kundër këtyre grave. Do shna dhe sot e kësa dite ka bura që mendojnë, do më thënë që uh, kam gjuar. Se Sebastio martua, parashivia nuk u martua. Dhe kur ledzon ditarën e saj në Paris, në Paris, ti shikojë diplomatët shqiptarë, do më thënë diplomatët të huaj që shkoni dhe takoni këtë në dhomën e hotelit. Dhe ti thua, që kjo grua me këtë emancipim tjarë zakonëshëm, në 1919-ën, ku në Shqipëri e ndegratë, në tili do të në publik, ishën të mbuluara. Kursa e ja grua është në Paris, uh, i dhem koka vazhdimisht nga shërët e shqiptarve, mungesës unitetit me styre, merë deklaratat pa zakon të dashurie, e pikër në Paris. <laughs> a i detarë është për të ledzuar, dhe fakti, unë kam botuar në vitin 2021, dhe fakti që nuk ka dalë enda jo histori në publik të regon që nuk është ledzuar linë. është ledzuar. Dhe unë nuk të, të tregoj se me këtë jo, kushin kush ka borë deklarat dashurie jo, e parashivit. Jo, më të tregoj sot, po të lutën dhe më të tregoj se një emision <laughs> e e kasë për ditarit. Dhe asaj plasko ka dhe të gjbën, dhe shko në kinemat bas dite. Dhe unë kuptoj se si një grua, të ota të shlodhi Asaj bukur. Dhe nga janari dhe dhe në Tetor, torë, kër ajo është në Paris që ka shkruar, ajo është në prill dhe në nëntor në Paris, se ka shkruar ditarin e saj të përdiqëm, dhe kur unë, kur unë un, bëllë në Shqipëria, dhe më thëmë, me rastën e Covidit, jam marrë me ditarin e saj ditë për ditë, jam përpjekur kur të jetoj me të gjdo ditë jetës time, dhe kam zbuluar një grua tjerë zakonçme, para Shqivin, sigurisht pas taj dhe Sevastia, dhe më të të lidhur angushësish me njëra tjetër, një familje më rekullushme dhe gratë më me një emancipim që se sot të lidhet për shumë për më musin e shkrymtarja e parë, se vastia ka shkuar tre tregime, tregimet e para në letërsinë Shqipe. Dhe, edhe për musinën, me vënes filloj të flitej, u, u folë për por, faktin që se si kishtë e vdekur, po jo se si kishtë e jetuar. Do dhe ne i njohem këto figura më fort si emra, se sa qfar kanë bërë ato, unë besoja kemi borç, këtyre grave, tu ledzojmë se qëfar nga kanë shkruar. Dhe... Dhe prandaj them, do shta ajo që na mungon ne si shoqëri, se ne kemi kodin shkëputje tektonike. Ëh, do të them, vjen diktatura, vjen diktatura komuniste dhe krijon një shkëputje, do të them, të menjëhershme, do të them të thellë me atë që çfarë kishim arritur deri në atë kohë. Dhe çfarë ishte arritur në atë kohë, ka qenë besoj ëh uh, gratë kishin arritur një nivel kulturor. Shikojmë ca fotografi gratë të shkolluara në perëndim, misioneja gjithashtu, gra që jetonin dhe vishëshin njësoj si evropianet asaj kohë, pastaj vjen komunizmi më njëherë. Dhe pastaj ndodhen 50 vite ku u xerua gjithçka. Historia nisi të shkruhej nga fillimi, sistemi arsimor nga fillimi, gjithçka, shkenca nga fillimi. Pastaj pas viteve në 10 një shkëputje prapë e madhe tektonike. Dhe ne kemi nevojë të njohim këta njerëz në mënyrë që të pasurohemi, Dhe zhvillimi në kulturor të herë ca shu si duhet, dhe jo duke... është një sështë që të ndodhë me një fëmi e tim që nuk njef familje. Dhe unë besoj që një pjesë e madhe e <coughs> kulturës shqiptare vuan, sepse nuk nje prindrit, dhe nuk nje këto shembojt më rekullushëm, dhe në këto figura. Vajzat shqiptare që janë besoj sot një pjesë e madhe, që nuk kanë ambicje, unë ku shkoj me, do më dhe në takimet me, me në zënë të shkollë të mesme për këtë libër, i thënë vajzave, vajza, duhet keni ambicje të më dha. Si që këto dy gra kishën ambicje të më për vetën e tyre. Unë besoj që kjo i mungon pak shogjërisë shqiptare, Vajzat dhe gra që nuk kanë ambicje për vetën, që kanë vetëm një ambicje të martohen. Si që edhe ju e thatë të ikin nga shpia sa më shpejt. Jo, ambicia e madhe e grave dhe vajzave duhet të shkollohen në shkollat më të mira dhe me shkollimin më të mirë. Siç parashikova dhe Sevastia u bën për shkak të shkollimit më të mirë që patën të kohës.